Regia, a bën mi zhërmu shto për mas... Po gjeni, e ka gjeni! Që tu? O, zhërmu gjeni! A të të shku të gjeni, e të gjeni! O, gjeni, gjeni! O, gjeni, o, gjeni! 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 Ah, mira. O, am tyra. A ka problem ty? Ka problem? Ferda! Ferda! Freda, shua pita. E ik papuqet kër nga bjerë ngo. Se në ardzën kështë. E rëzohë një? Jo, do të bazoni tjetër për më ik. Dhe të bjena lorë. Dhe të bjena lorë. Pre! Qa ishte gejtje? Hopar! Hopar! Kur dilni? Opa! Doro! Shpirë, da një digi. Doro e se durimi ka gjithmonë një fitore. Zjolla këtë më të malë në këtu direkt, se ishë më vogële. Mosh më nëzëmë. Ka kibje. Na i të mujtese. Jo, në sot duhe. Mojo, Arënes. Mojo, në që së smurë është më. E gjonish. Po, një mej, ma gjonë e kini jo. E, po, ma zune, që fillim u të se? Kujdesa. Na, direkt për përrejse. E, dishe që kamë më zunë bajnë. Do, tjetë dhe këtë. Tu, do, tjetë dhe këtë. Leo, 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 leo. Dhe që kome këtë, bo balë në të rrë. Këtë ka përshtonë, të me në qitë dhe, tjetë dhe këtë. Asho, i. E, moj pa. O, Maria. Nga Greqia. O, Ines. A, i dishe. O, Ines. Pas kë Osa me sa shme gjeo qa? Se dita, on menua që da tjetë Ma mirë që e nash ku bi pula Dolo e se mirë Ze? Ju burë se mirë Kujdes veç Me i nash! E, më zdil! Jo, jo, jo! Më zdil, më zdil! Dhe duhet me dojnë Jo, duhet me i, ku të bëja zoni tjetër Jo, me dojnë Ska në vëndë ku se kam njërë Ta me që me bo? Dojnë e mirë, e! A duhet me dojnë! Shpan me dojnë! O regjia, qës Jeni tani. Po gjeni prap shikur, po gjeni prap shikur të filmin hapsh. O, o, vlo, ka dol. Ska lidhe unë. Nuk është punë që i pana, po gjeni pari. Avash, avash. Jo i pari. A me dhe mirë se. Jo, jo, si. Ajo, ndre, atë po madhe. Po sa që të gjeni prap. Si mirë ato të vergjën edhe me upër. Ska lidhje ku këto, Mas, mas! Qërë dhe këtu? O, për ne ishim ati e ku këtë e këtë? Pak, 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 është pa mi. Pa, në ishim ati. Lagon e tash! Jena të lirë. Kujdes e ngusht është? Kujdes. Shiku ka një jeta, qësë tamë me me qësë jashtë. Aja, më keni i ma të shkurë, ma të vogle. Ishtë më të ni. Po mështë ata. Po kërë këmë pati i ngusht ku mi komi me. Ti ndjekë mu. Po të samë, do se on i ti. Ma të gjonë, në la pas të gjithë. Shifë ku të gjenë, ma të parë, ma fërtak. Pak, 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 Shukon të stubi kuq ati. E ka urdhur i tas. E ka urdhur i tas, shukon të stubi kuq. Këto dë. Një tas është i urdhur. Mas pa i gore. Ka urdhur të legat. Tu dalë e bubon. Jo, urdhur ka kem nojt. E, ka keni ngoj jo posë nga këna qu. Unë e mirë më dollë. Jo, besë këtu ngoj, të në ke për para jo. Në. Po valla, këm ponë. Unë e këm posë dhe që shtë me shikonë. Po, së që, se këm ishtë to. Mofë! Tak.
Që ka kjeta më se pako? Jo, mëra më stanin? So dush. Që sa me i do sa me. Vecë më se lu i komën djallë të sa me të na fi. Ja, ja, gjonë, so dush. Më se hape shu, direkt se. Pulla është e vogin. Na dhe kolpon. Oj, pulla ime. O të këtë... Të këndovë djeli. Olo, për një me a këtë ozë ishë dzukt. Po, po, kjo është po shkurt asë në shushit. Me qëllim e rëtën tozat. Ja, papa, ja! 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 Papa, ja! Ja! Kështë të atërë dhe këllupin, ma ishe. Me qëllim në prishë për gjithin. O, Andrea, po hamër ti. Që, për nëjë shkove të jetin? Më s'pa mishë, me! E, Shqipironin tim. Hade knusi, kikiriku! Ama në regjia se nga ome mishë. Pa, Andrea, apre se s'kemi ongër buk të shi. Pa. Buk mirë. Që t'u dalë, Andrea, për zodin. Ma kujtësa është të vërtet. Pa, shë zëti me qëllim e rëdzën. Qa shpirë që i ko? Vesh mos me ongër sen. Për vete ko?